Nga Universiteti Bujqësor ku rinisën programet e studimit për doktoraturën në disa degë në bashkëpunim me qeverinë gjermane, kryeministri Edi Rama nxiti të rinj të profilizohen në degët që lidhen me bujqësinë, pasi e ardhmja i përket këtij sektori që do të ketë gjithmonë më shumë nevojë për ekspert. Sot hapet një proces doktoraturash i një cilësie të garantuar. Dhe jetë mundësia 30 individve me vlerë të spikatur në rrugën e tyre, që të zhvillojnë një doktoratur e cila të ketë vullën e universiteteve më të mira të fushës në Gjermani apo në vendet tjera të Bashkimit Evropian. Kreu qeverisë tha se ndërsa janë financuar në vite studente ekselencës që ikin me studime jashtë vendit dhe nuk thënë kur për të dhënë një pjesë të detyrimit që i kanë shtetit, një pjesë e këtyre fondeve do të investojnë tek ata që janë këtu. Dhe po strukturojmë një politikë të re që do të mbështesë këtu studentët me xhixha dhe pedagogët e rinj. Ministri i Arsimit Evis Kushi tha se sfida jonë është që të nxiten të rinj të vinë për studime në këtë universitet, ku nuk përjashtohet edhe ulja e tarifave.